Sot na ka shoqëruar në 21 grad me zërin e saj të mrekullueshëm, e tani është koha të realizojmë një bisedë me të dhe të kuptojmë më shumë se çfarë bën Rona. Ron, faleminderit për kohën. Faleminderit për ftesën. Atëherë tregona pak për fillimet e tua në muzikë, nga lindi kjo dashuri për muzikën. Me muzikën marr qysh e vogël, e mbaj mend veten ato programet e shkollës, në shkollë fillore sidomos, po asnjëherë jo seriozisht. Gjithmonë kështu me programe të vogla diçka, po jo para publiku të madh ose diçka të tillë. Ja, po sonte pa të publikun e madh, jo vetëm neve këtu në studio, po natyrisht audiencën tonë
shumë të gjërë, jo vetëm Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, por edhe në diaspor, kudo që shikojnë. Përgjithë dhe këngë shumë të bukura, mm-hmm. që edhe nuk janë të leta për të kënduar. Pse? Unë mendoj gjithmonë që këngët e vitra Shqip janë shumë më të mira se sa këtu sot, edhe mundona gjithmonë që kudo që më bjen rasti me këndu diçka, me këndu këngë të mira Shqip, që përveç që edhe i ndëgjoj shumë, kanë edhe vlera shumë të larta. Mm-hmm. Po nëse e donë katë shumë muzikën, pse nuk studiove muzikë? Nuk e kom pa kur vetën më marrë me muzikë seriosisht, e kom pa gjithmonë që kam përcjell gjatë gjithë jetës si hobi, si diçka që kam e bë gjithmonë, po jo më marrë seriosisht me to. Se kom pas tjera synime, tjera qëllime. Me do më thënë arkitektura, se kuptova, për tëre sa fliste, kuptova që studion arkitekturën, është dashurim më madhe se muzika, po më duket? Po, mund të themi, për tëre sa kom gjithë. Pse? Më ka pëlqyer gjithmonë shkenca dhe arti, edhe mendoj që arkitektura është një përzirje e mrekullueshme këtyre dyave. Për këtë arsye edhe studioj arkitekturë. Okay. Pra ka muzikë, e gjen muzikën edhe kur punon në arkitekturë, po, kur studioj. E gjej. Mund të bëhet një gërshetim i bukur duke bërë arkitekturën, duke dëgjuar muzikë në të njëjtën kohë. Punimet e shumë ta që realisht nuk janë edhe shumë të lehta të bësh në arkitekturë. Por qëfar të motivon që të vazhdosh të këndosh edhe sot e kësaj dite? Edhe mendon që ta kesh edhe si një profesion në një të ardhme? Pse jo, ti kesh të dyja? Profesion nuk e mendoj, okay. Po me këndu her pas here në programe tila si kjo sot, mm-hmm. ose në koncertit vogla, pse jo. Për ndryshe jo si profesion cilën e kisha po gjatë gjithë kohës. Po pse? Do shta shkaku i dëshirës madhe për arkitektura, po? Mendoj që gjithmonë e kom pa vetën si e drejtume në arkitekturë, edhe mendoj që kjo është arsyeja kryesore. Po me muzikë mendoj që ku më marë gjithmonë, se është një ndjenjë mirë kur e ke diçka që gjithmonë të shtynë me vazhdu, po. E përmende që këngët e vjetra Shqipe të pëlqejnë më tepër, edhe ke dëshirë që ti këndosh. Po zhanre tjera, i provon do njëherë? Kryesisht muzikë pop, këngë të lehta gjithmonë këndoj, po jam e fokusuar me gjithmonë këngë shqip. Edhe mundona që edhe covers kur postoj ndonjëherë rrallëherë që postoj, me qenë këngë më shumë shqip. Mm-hmm. Nga patriotizmi apo thjesht i ngllojmë bukur këngë shqip? Mendoj që dyat, po edhe që këngë shqip gjithmonë pëlqejnë më shumë edhe jam rrit me to ndoshta, edhe mendoj që si këngë shqip nuk ka asnjë gjë tjetër. Duhet të bëjmë një përmbledhje të mysafirëve që po i marrim, sepse të gjithë po na tregojnë se këngët e vjetra vazhdojnë që të pëlqejnë dhe të këndohen edhe sot e kësaj dite. Interesante. Ron, ti edhe ashtu je e re në mosh, por a e ke të lindur nga dikush pasionin për muzikë? A këndon dikush në familje? Askush në familje nuk këndon seriozisht. Po, pra të gjithë e keni si pasion? Po, kështu kur kanë qenë vogël, im vaj mend ninullat e gjyshës, ose e di që edhe gjyshe ka vesh për muzikë, okay. E kështu e di që edhe ata nëse kishin vazhdu, kishin po të qka. Po, një e cion, s'ka vazhdu kërë kështë muzikë. E shfarë kanë thonë, për shambull, cila ka qenë ajo këshila e tyre? Nuk e di... A ke marrë do një mendim, për shambull? Më kanë përkra gjithmonë qëfar do programit që kom shku, ose diçka, më kanë thonë kritika në njërën e vetë, mm-hmm. Po jo që me më thonë që vazhdo pa tjetër me muzikë ose diçka, se e dinë edhe ata që nuk është një drejtim shumë i letë. I letë nuk është, jo. Por është i bukur. Që, me që se më banë si punë të dytë në një performe, si ti thua është gjë mirë. Ke provu, ke mundun, mendun do njëherë që të shkruash këngë vetë? Me thënë drejtën jo. Kër kam qenë e vogël, kam shkru kështu, si çdo fëmijë mendoj poezi, tregime të shkurta kështu, po këngë diçka jo. Të paktën jo që i kam çu deri në fund. Domethënë ke tentu strofa, sa strofa okay, të këtu. Okej, okay. Si kam dal? Po jo diçka që ja vlen me u publiku ose me u përmend. Nuk i tregu të tjerëve sepse ndonjëherë njeriu vet kujton që nuk janë të denja për të publiku, po kur i lexon dikush tjetër duken këndshëm. Kur që ka lexu shkrimet e mia të tjera më kanë komplimentuar gjithmonë. Po me muzikë si kom dokur me ta. Okej. Okay. Shohim të ardhmen. E pas ka vendos që arkitekturën mos të Leonana. Shpesaj. Urojmë që të shohim në sukseset të tua më të larta. Po si po shkojnë studimet në arkitekturë? Po e që mirë? Deri tash mirë. Tash filloj vitin e tretë studimet. Mirë po shkojnë.
Urojmë që të punësohesh së shpejti. Faleminderit. Edhe të urojmë shumë suksese për atë, po ndonjëherë lemza të bën? Bën nganjëherë. Kur të përmendin, apo kur ke në mendje që ta këndosh këngën lemza? Dyat. Dyat. Do të na këndosh të këngë? Patjetër. Në rregull, atëherë përderisa ju dilni te skena për muzikën, unë që ndresa do t'ju themi shikuesve faleminderit që na ndoqët. Faleminderit shumë. Knatësi vërtet, falem me Ronën, studenta arkitekturës, që muzikën e do shumë, edhe ka shumë njerëz në vendin tonë që kështu ja bëjnë, studiojnë diçka tjetër, po pasionin që kanë për artin muzikor, mundohen sa do pak ta kultivojnë. Edhe unë do doja të isha një prej tyre. Shumë e dua muzikën, por nuk më shkon zëri, kështu që çfarë të bëjmë, që ndrojmë këtu ku jemi. Ne jemi dëgjues të mirë, dhe ne merremi aktivisht me muzikën. Mire ke. Por e dëgjojmë atë. Nuk e këndojmë. Miqtë të dashur, të gjithë ju që doni të keni një internet fort, ndoshta keni probleme me internetin, dëshironi ndonjë numër të ri, sidomos ju diasporat që keni mbritur së voni, ne ju rekomandojmë që të vizitoni njërën nga pikat e IPKO-s kudo që ata kanë, sepse kam dëgjuar se kanë oferta shumë të mira dhe shumë valide, të cilat po ju presin të gjithë ju që t'i merrni ato dhe nxitoni. Patjetër, dhe vazhdoni të shoqëroni me 21-in. Shihemi në mbrëmjet gjatë gjithë javës në 21 gradë. Miru pafshim.